Situata te klubi i futbolit Llaznia nuk është as pak e mirë, pavarësisht rezultateve pozitive në këtë javë të parë të kampionatit. Për plasjet e fundit mes administratorit Benjamin Aku dhe sponsorit Alban Xhaferi kanë prishur qetësinë në skuadër, për këtë kanë reaguar menjëherë dhe tifozë shkodran. Konkretisht grupimi Power 12 ka dalë me një letër zyrtare ku i drejtohet kryetares së bashkisë Shkodër Voltan Ademi dhe kryetares së këshillit bashkiak Shkodër Brisela Kadia me disa kërkesa. Ato kërkojnë shkarkimin e administratorit Benjamin Aku si përgjegjës kryesor për gjendjen ku ndodhet Llaznia, por jo vetëm kaq, kërkohet edhe shkarkimi kryetarit të këshillit mbi kyres Shpëtim Çuku. Gjithashtu kërkohet nisja me njëhershme e procedurave të privatizimit të klubit të futboll Llaznia. Power 12 paralajmëron se nëse kërkesat nuk do merren parasysh, atëherë protesta e tyre do peshkallëzohet deri në bllokimin e procesit servitor. Pra një situata s'pak e mirë tek skuadra shkodrane që vjen tek probleme të shumta, ndërkohë një pikë kyçe vjen në mbetet e procesit privatizimit, ku me sa duket kemi të bëjmë përsëri me lëvizje politike, duke qenë që edhe zgjedhjet janë afër. Llaznia është një armë fort dhe nuk do ishte çudi që të përdoret përsëri politikisht. Ademi ka premtuar nisjen e procedurës për privatizim, nisur nga ligji i ri, por mbetet për të parë apo qëndron edhe kush pas sponsor Xhaferi në këtë proces delikat që është premtuar disa herë për skuadrën shkodrane, por deri më tani nuk ka ndodhur.